Do të flasim tani për një temë që jam e bindur, kryesisht nënat, por jo vetëm, edhe baballarët, edhe gjyshet të cilat merren me rritjen e fëmijëve, do na dëgjojnë me vëmendje, sepse do të flasim në këto momente për virozat e stinës. Kujtojmë që kjo është stina më e vështirë, ndoshta edhe nëse i referohemi periudhës kur ndryshon klima nga i ngrohti në vjeshtë, po themi, kur ne kemi qeft, i zhveshim pak fëmijët sepse kjo kohë është pak më e ngrohtë, po ka ditë që janë me shi dhe detyrohemi t'i veshim prapë, po si ndikon kjo në shëndetin e fëmijëve? Për të arsye, unë kam në studio mjekën pediatre Loreta Gjoni, doktoresha, mirë mëngjes dhe mirë se erdhe. Mirë mëngjes, e dashur, faleminderit për ftesë. Faleminderit shumë që je këtu me ne, se realisht jo vetëm ne që jemi prindër, por edhe ata të cilët prindër të dy fëmijëve, i referojmë vetes, ku me fëmijën e dytë mendon që di pak më shumë se ka atë eksperiencën e parë, por ata që janë prindër për herë të parë, viroza tek fëmijët, sidomos kur janë foshnjë, më besoj që i përjetojnë me shumë merak, me ankth. Si është kjo periudha e muajit maj, duke qenë se ju punoni në urgjencën kryesore pranë QSOT-s, edhe aty prisni raste nga më të ndryshmet. Është maji një muaj që është muaj i ngarkuar me viroza? Pikë së pari, më lejo që të shpreh konsideratat e larta për mënyrën se si ti bëre një hyrje të temës. Ishte sa mbreslën se ashtë edhe përshkruese korekte e mënyrës se si prindi sillet, se si pediatri sillet dhe si ndërveprimi ndërmjet këtyre dy aktorëve dhe faktorëve të rëndësishëm në jetën e fëmijës korelojnë ndërmjet tyre për të dhënë një produkt të shëndetshëm në pikpamjen e kujdesit. E hapët shumë bukur dhe realisht më pëlqeu kur thatë që prindi i në lindjen e dytë mendon se është me tepër eksperiencë në lindjen e parë. Është e vërtet edhe nuk është e vërtet. Për arsye sepse fëmija është organizëm shumë i ndryshëm nga i rituri. Për arsye sepse është organizëm në përshtatje. Disiplina e pediatrisë, krahasimisht me disiplinat e specialiteteve të tjera, referojmë kardiologjinë, nefrologjinë, neurologjinë etj., është më specifike. Dhe nëse ti bën një studim, i cili shtrihet në kohë, do të konstatosh që një mjek i përgjithshëm apo një mjek i specialiteteve të tjera e ka shumë të vështirë të merret me pediatrinë. Për shkak të arsyeve realisht jeni të fort, them, ju që mereni me fëmijë të vegjël, që jeni mjek, specialist pediatër, sepse është, nuk e di, shumë e dhimbshme të kurosh një fëmijë. A që dhe sa e bukur, ë? Pa diskutim. Pikërisht. Shiko, të bësh pediatër, unë e kam bërë një zgjedhje sepse jam referuar edhe disa prej tiparave kryesore të karakterit tim. Pikë së pari, një pediatër duhet të ketë disa shprehi të karakterit ose disa aksesor karakterial që i quaj unë në bazë mendimeve të mia, të cilat konsistojnë në faktin duhet të jetë i buzëqeshur, duhet të ketë gjatë kohës fjalën e përzemërsisë, fjalën e mbështetjes, fjalën e bashkpunimit dhe vullnetit të mirë me nëna. Diçka that dhe realisht mbritë ndjem shumë mirë që në kryet bizetës me ju, sepse është një bashkëpunim me tre gjenerata. Do me thënë, ke bashkëpunim me fëmijën, në mënyrë të drejtë për drejtë, por a i është aktori më pasiv në gjithë këtë marrëdhënie harmonike disa palëshe, ke ndërveprim me nënat, ke ndërveprim me baballarët, ke ndërveprim me gjyshrit, ke ndërveprim me të afërmit, me pjesëtarët e tjerë. Sepse për shëndetin e fëmijës, jo vetëm që alarmohe dhe interesohet gjithë familja, por janë më të dashurit tanë dhe normalisht që fëmijët do sëmuren. Do sëmuren sepse janë organizma në përshtatje, ata kryojnë imunitet. Mirë është të mos sëmuren, doktoresha, se të vjen shumë keqë. Por nuk diskutohet, por janë sëmundjet të cilat edhin bazat e shëndetshme të një organizmi adult, i cili sigurisht që për para se të formësohet i til, duhet të kaloj në për disa kalitja, nëse mund të themi në këtë lojë mënyre. Pediatria është shkenca vështirë, është shkenca bukur, është shkenca e përkushtimit, por mbi të gjitha në kryefjalë të ushtrimit të saj duhet të ketë përgjegjshmërinë profesionale, duhet të ketë vullnetin për të qenë i përkushtuar dhe për të qenë i palodhur dhe i duruar, sepse është një shkencë e cila realisht kërkon edhe shumë durim nga ana atij që ushtron. Për vetë arsye që ne i listuam pak më parë për shkak të ndërveprimeve me tre gjenerata, por edhe për shkak të problemeve të tjera sepse fëmia nuk artikulon. Nëse një rritur të referon një problematik të caktuar të shëndetit, fëmia kur paraqitet në kushtet të sëmundjes, normalisht ai që nuk arrin të referojë të dhëna mbi bazën e cilave ti do të arrish
të bësh një hetim në pikpamjen e diagnostikimit dhe normalisht ti nuk e të dhëna, je në mungesë të dhënave. Por është shkencë e bukur sepse normalisht është disiplinë shkencë, ne studiojmë literaturat të pafundme dhe normalisht jemi zanat linj. Dhe zanat liu arrin që ta kuptojmë mirë. Për shembull, mua më ndodh shpesh që vin fëmijë me dhimbje veshe në urgjencë. Dhe prindi për shkak sepse normalisht që nuk arrin që ta kuptoj dhe fëmia nuk arrin që ta projektoj drejt dhimbjen, ai thot fëmijës i dhëm koka, fëmia ka gjendje lipotimie apo gjendje të cilat janë të këputjes apo të fikti siç i njohim ne ndryshe në gjuhën e popullit dhe normalisht fillon edhe thotë që doktoresha alarmohet. Por realisht ne nëpërmjet disa etimeve të vogla diagnostike mund të provohet apo eksperjenca të mëson që ta shikosh. Por edhe nëpërmjet fytit, sepse zakonisht infeksionet fillestare, për shembull infeksionet fillestare të fytit janë të natyrës migratore. Ato shkojnë në vesh, shkojnë në pemën trakeobronkiale, migrojnë edhe në regionet e tjera pak më të largë të organizmit. Dhe normalisht, duke qenë se ne jemi pediatër dhe i referohemi literaturës, i referohemi edhe korelimit me të dhënat praktiko-klinike, pikërisht ne arrim që ta stabilizojmë gjendjen dhe kur vin prindit aty, thonë, doktoresha bërë mbrekulli, po në fakt nuk është mbrekulli, janë disa truke të zanatit të cilat kanë ardhë si pasoj e impune e cila është disa vjeçare, është e mundit e sakrificës e përkushtimit dhe mbi gjitha e seriozitetit. Bët një shpjegim shumë të mirë të shkencës pediatrisë, realisht është një nga profesionet më të dashura për mua, jo sepse unë kam fëmijë absolutisht, se të gjithë pozicionet e mjekëve dhe specialitetet janë për të respektuar dhe për të përulur për punën që bëjnë, të paktën unë edhe shumë miqë dhe kolegë të mitë i shohin mjekët si njerëz që janë pika të rëndësishme në momente shumë të rëndësishme dhe decizive të jetës tonë dhe duhen respektuar si të tillë. Por nëse i rikthehemi tani situatës aktuale, është kjo një periudhë virozash dhe nëse po, cilat janë disa nga simptomat paraprake, nëse i referohemi po marr një grup mosh 0 deri në 5 vjeç të paktën që janë edhe ata fëmijët që preken pak më shumë se duket sikur fëmia kur i kalon 5 vjeç smuret pak më rrallë nëse i referohemi virozave. Këtu përligjet kryefjalën e hapjes së fjalës tuaj të bukur kur thaat që prindi në lindjen e dytë është prind më i mençur, më i zgjuar edhe më i pasur në përvojë. Pikë së pari më lejo që të rishpre konsideratën time dhe admirimin tim për dashamirësinë dhe fisnikërinë që ti ke ndaj figurës së mjekut. Mos më thuaj më doktoresha, do të mos skuqesh. Jo, nuk do skuq fare, por ne e gjejmë të shpesht, por e gjejmë edhe të rallë mirënjohje ndaj mjekut. Dhe do të devijoj pa nga pyetja juaj fillestare për të shfrytzuar këtë dritare mediatike e cila ka një audiencë të gjerë për të bërë edhe pak promocion të figurës së mjekut. Sigurisht që ne nuk jemi të pamëkat, nuk kemi as figura të cilat jemi të pafaj, sepse edhe ne e mbartim një dozë të dy cilësive për të cilat janë jo të mira, si për të qenë të sinqert, i ka të dyja, por zakonisht dhe përgjithsisht në parim, mjeku duhet të jetë një figurë shumë e nderuar, sepse ju ndoshta nuk e dini, po ne tej të shënurit i sert, në thonjza, apo tej të shënurit autoritativ, ne kemi ndjesi shumë të brishta. Në anën tonë të brëndshme, ne kemi ndjesi shumë pavarësisht asaj që ne në dukja jonë referon. Mjeku është figurë prestigjioze dhe realisht meriton respekt. Ju se un kam privilegjin rus të mbaj një titull të tillë, por realisht duke qenë se kam arritur që në këto vite të eksperiencës, të cilat nuk janë pak, se unë jam në vitin e 7 të eksperiencës dhe ushtrimit të detyrës si mjeke, kam arritur të kuptoj me çfarë problematikash, dilema të brendshme psikoshpirtërore përballet mjeku përgjatë ushtrimit të detyrës. Sigurisht që kemi bërë, sigurisht që do të bëjmë dhe sigurisht që jemi duke bërë gabime në mënyrën se si ne ndërveprojmë me pacientët tanë, por të garantoj që në pjesën më të madhe të rasteve, një mjek këto gabime nuk i bën i ndërgjeshëm, nuk i bën i nisur nga vedia për të dëmtuar dhe parajgjuar pacientin, por si pasojë e kushteve, ndoshta edhe ndonjëherë në teren të një mbilodhjeje të madhe, ne ndoshta ndonjëherë nuk arrim që të krijojmë
atë lidhjen e shëndetshme të momentit me pacientët tan, por dashamirësia edhe prirja për ti përkrahur, për ti mbështetur, edhe për të qenë shërbys dhe të përulur ndaj tyre është gjithmonë aty prezente. Për këtë ta garantoj jo vetëm për veten time, por mbi të gjitha në përgjithësi për figurën e mjekut, duke qenë se është një psikologji të cilën dua as dua e ndërlidh me të përditshmen dhe ndërveprimet e mia profesionale dhe e njoh sadopak. Referuar pyetjes që ju bët, pikë së pari duhet të dim njerë çfarë janë virozat. Virozat janë mikroorganizma patogen. Atëre, për këthyër në fjalë të thjeshta, më thonë mua shpesh pacientët, edhe unë mundohem që të asilë sa më konkretisht. Atëre, janë virozat, janë prezente për gjatë për diçmërisë tonë. Edhe këtu në mjedisin dërmjet nesh, ka shumë viroza, sepse janë të pashmangshme. Dhe normalisht, këto organizma patogen të cilët janë të aftë që të futen në përmjet rrupe të caktuara, pikërisht në organizmin ton, provokojnë atë që quhet infeksion. Dhe infeksionin e kemi tre lloje, kemi infeksion viral, kemi infeksion bakterial, kemi infeksion të natyrës së papërcaktuar. Dhe në dy kushtet e para, në infeksionin viral dhe në infeksionin bakterial, mënyra se si ne e trajtojmë është thellësisht e përcaktuar. Kurse në natyrën e tretë infeksionit, pra referuar infeksionit me natyrë të përcaktuar, ne jemi në dilemë ose pak më të guxuar për të dhënë dhe një antibiotikoterapi. Kurse në infeksionin viral, ne kryesisht nuk veprojmë dhe nuk trajtojmë me antibiotikoterapi. Me antibiotikoterapi veprojmë vetëm në kushtet kur ne detektojmë infeksion bakterial. Por duhet të dim diçka, që virozat ka një lloj aftësimi, duke u invaduar dhe duke u përshtatur, duke u instaluar në kushtet e brendshme të organizmit, ato prishin balancat e funksionimit të tij në të zakont, sepse e kthejnë qelizën në funksionin e vet pastaj. Pikërisht, e modifikojnë qelizën sipas interesave të tyre të momentit, sipas interesave të tyre përfituese, nëse mund ta quajmë kështu, dhe e vendosin në një rend të ri të ndërveprimit. Dhe normalisht nuk është kushti normal i funksionimit në pikpamjen e të qenurit të shëndetshëm. Dhe normalisht kjo krijon mundësi për hapësirën dhe instalimin e virozave apo infeksioneve të tjera, virozave apo baktereve. E kuptoj. Dhe normalisht viruseve apo baktereve, dhe normalisht duke u vendosur dhe duke u mbivendosur viruset e baktere të ndryshme në qelizë, krijon infeksione me natyrë të papërcaktuar. Dhe ne në këto kushte jemi shpeshherë të detyruar që nëpërmjet një deduksioni apo një arsyetimi të përgjithshëm për të arritur tek ai më specifiku që bëjmë në pikpamjen e formimit profesional si mjek, jemi të detyruar të aplikojmë një terapi të caktuar. Dhe jo shpeshherë e kemi edhe mirëkuptimin e prindit, sepse normalisht lexohen shumë informacione të cilat janë unë quaj informacione të pasakta këto të internetit. Domethënë është bërë virale që prindi klikon një patologji të caktuar në internet dhe vinë përballë mjekut në një sens pikërisht në një sens logoreik, ai fillon edhe i thot gjërat të cilat janë të paargumentuara dhe të pabaza në pikpamjen shkencore dhe arrin të intimidojë dhe figurën e mjekut, ndonjëherë realisht na sikletosin, sepse do të duhet sikur të jetë poshtë ato vite të shkollës. Pikërisht, njohurinë mikrobiologjike, me njohurinë farmakologjike, me njohurinë fizpatologjike, me një urinë e shkencave dhe disiplinave të tjera, fiziologjike, të shkollës e përgjithshme, se cila prej një urive të rje dhe të integroj, se cilën prej një urive të grumbulluara në këto disiplina, ne arrim do me thënë të aktivizojmë atë kaskadën e kujtesës në pikpamjen e dijes profesionale, dhe ndo njëherë, por edhe blokohemi, normalisht, sepse a i të vinë me pyetje internetit dhe thotë jo, po nuk jepet në këtë kusht. Kam një thirrje për të gjithë prindit. Janë shumë të mirë. Unë mendoj dhe besoj një besim të cilin e kam të argumentuar dhe të palëkundur, që kur je prind, vetëm i kesh nuk ja. Nuk e di në rolet e tjera, nuk flas e bindur, nuk flas e këmbgulur, por kam bindjen e thellë dhe të provuar që në rolin e prindit je vetëm pozitiv. Nuk ka të këqin kur je prind. Absolutisht. Kam një individ sepse normalisht që është shpresarsi, është i dashur i shpirtit, jam bekim me fëmijët, jam bekim me shpirtin. Me shtrenjt. Dhe jam shumë e sigurt që këtë lloj stili reagimi
Në marrëdhënie me mjekun nuk e bëjnë as të qëllim, nuk e bëjnë as për të kundërshtuar figurën e mjekut, por e bëjnë sepse ata janë aq të përfshirë emocionalisht në kushtet patologjike, në kushtet e sëmundjes së fëmijës, saqë ata mendojnë skenarin më të keq të rrjedhjes së ngjarjes dhe normalisht gjithë këto pasigurira ata vinin shpreh në zyrën e mjekut, por ndonjëherë ka dhe momente që në kushtet e tij lodhjes, stresit psikofizik, që edhe në mjekët e ndjen. Akumuloni sepse kaloni shumë fëmijë, ngjarje nga më të ndryshme dhe është e detyrueshme që të kjo të mbeten. Besojni gjykimit të mjekut. Mjeku është një profesion i cili për të përftuar titullin duhet të kalosh shumë teste, për të përftuar titullin duhet të kesh një investim i cili është i ndërkohshëm dhe afatgjat. Edhe vazhdon. Puna e mjekut dhe studimi i mjekut nuk ndërpritet asnjëherë. Mjeku është një formim, është një mësim e sipër. Pikërisht, mund të cilësohet si një ndër profesionet në formim të vazhduar. Jeni student të përjetshëm ju. Është edukimi në vazhdim është kryefjala e veprimtarisë së mjekut. Nuk ri dot pa konsultuar një material. Absolutisht, është normale. Aq më tepër me ulumtimet shkencore të cilat janë, sidomos vrulli i zhvillimeve që dalin çdo ditë studimet e reja shkencore. Sensore, vrulli i zhvillimeve është sa i frikshëm në sensin pozitiv të fjalës, aq edhe dozues. Dhe normalisht kjo është pozitive, po megjithatë ka studime të cilat ndonjëherë kundërshtojnë edhe njëra tjetrën. Mirë është edhe mos bazohemi shumë në të thellën e shkencës, por edhe mos lexojmë internetin, siç bën pjesa më e madhe e prindërve. Interneti ka informacione të cilat nuk janë të sakta, se nëse do bëhesh mjek nëpërmjet internetit, ne do ta shmangnim vitet e gjata të studimit dhe do të kishim bërë kurse thjesht për të licencuar dhe për të ushtruar një zanat të tillë. I rikthehemi pyetjes. Atëra, virozat janë prezente përgjatë përditshmërisë tonë dhe ashtu sikur se e shpjeguam, një ndër disa ndër shonjat me të cilat ato prezantojnë përgjatë përditshmërisë tonë është kolla, është diareja, është eshtima, është rrjedhja e fytit, është rrjedhja e veshit, është temperatura. Kjo e fundit, doktoreshe. E cila është lofse, është raskapice, është nauzea të vjellat apo ndjesia e të vjellave. Dhe normalisht to janë disa nga grupi simptomave me cilat na prezentohen më së tepërmi në urgjencën pediatrike dhe prindrit të arrin deri aty sa, domethënë të kërkojnë vetë edhe seruma. Ka patur fluks për këtë muaj ose ta bëj ndryshe pyetjen, nga janari deri tani, cili ka qenë muaj me numrin më të lartë të paraqitjes së fëmijëve me të tilla simptoma ose me po themi të prekur nga virozat apo nga bakteret? Le të themi që është periudha e njëjtë. Është e njëjtë. Është periudha e njëjtë, domethënë. Sepse pra normalisht se ka muajin mars, po themi që të ketë një kulminacion të shpërtimit të virozave tek disa grup mosha. Ka muaj janar deri në muajin maj, referuar të dhënave të deri tanishme. Do me thënë, duke qënë se unë kam ndjekur edhe nga tereni, së shërbej, si një ndër mjekët aty, me statusin e mjekët specializante, por japë shërbimin pra në urgjensës kombëtare pediatrike, fluksin për të njëjtë. Nuk ka, do me thënë, duke qënë se këto janë virozat e natyres qarkulusa. Fëmijet janë antarë të ambjenteve komunitare. Kopër, qerë dhe shkolla. Kalon, transmetohet, përqohet viroza nga një individ në individ tjetër, sepse ne ndërveprojmë psikofizikisht me njëri tjetrin, prekemi, përqafohemi, marim sendet, kontaktojmë dhe normalisht, në përmjet aerit, në përmjet prekjes, në përmjet spërklave, të shtimanve, etjere. Janë disa nga rrugët në cilat transmitohen, mënyra se si transmitohet infekcionet apo viruset nga një individ në individin tjetër. E kuptoj, duat ju pyes, doktoresha, sepse her pasere në periudat të caktuara të vitit, njëherë në 2 apo 3 vjet, nuk e disakt shkencërisht intervalin, ndodhë që të bjerë, po themi, epidemia e lies së denve, si që njëhet në... Varicela, si që njëhet në komunitet, po themi. A ka pasur raste të shfaqjes së varicelës gjatë kësaj periude? Sigurisht që ka patur raste dhe janë raste duke qenë se varicela është një sëmundje infektive, pra është një sëmundje e cila... Gjithse. Pikërisht, është sëmundje e cila është aftë për të ngjitur, për të infektuar dikë tjetër. Dhe normalisht, duke qenë se fëmijët janë pjesëtarë të çerdheve kopshteve shkollave, atëherë ajo ndodh në prapja e kësaj të fundit, prapja varicelës ndodh në mënyrë masive. Domethënë aty është një teren masiv i prapjes së saj. Dhe normalisht që fëmijët ja transmetojnë njëri tjetrit. Mirë është ta kalosh, se normalisht lë krijon imunitet të gjithmonë. Ta kalosh i vogël është më mirë akoma sepse e kalon
kalon shumë leht. Ashtu. Informacioni juaj në mjekësi është mbres lënës. Faleminderit, po të shëndetsoj sa më shumë. Është mbres lënës. Të detyrojmë fëmijët për të qenë i Është realisht mbres lënës, ju përgëzoj. Meqense jeni këtu, disa nga shenjat unë i di. Për ata që në ndjekin, disa nga shenjat paraprake për të kuptuar nëse fëmija është prekur nga varicela ose jo. Atara. Se kam përshtypjen 2-3 ditë të para nuk ka temperaturë, ka vetëm ato puçrat e vogla. Ato krustat, ato vezikat që dalin, që pasaj më vonë, janë me kalimin dhe zhvillimin e tyre në pipamje fizpatologjike, ato edhe krusizohen, apo bëhen në formën e plakve, ato intens kuqen, pasaj bëhen në formën e plakve, dhe normalisht fillojnë edhe me kalimin e kohës, të më të 7-10 ditë, ato fillojnë edhe thanë, edhe lëkura ripërtërihet dhe merë pozicionin e saj të më parshëm. Megjithatë, nuk është gjithmonë e vërtet që nuk ka temperaturë. Temperatura është edhe një temperaturë e cila është nën 38. Dhe është një temperaturë që shkon nga 37 deri në 38. 37.9. Dhe kjo quhet temperatura subfebrile apo nën temperatura. Dhe kjo është një kompan alarmi, sepse sigurisht si çdo sëmundje ngjitse, edhe varicela ka kohën e vet prodromale që e quajmë ne. Domethënë shenjat paraklinike. Po. Dhe në shenjat paraklinike sigurisht aftësia intuitive në pipamjen e kalitjes klinike nga ana e mjekut duhet të referoj aftësimin e mjekut për ta kapur që në kohën prodromale apo që kushtet paraklinika. Po sigurisht që kjo vjen me eksperiencën, se nëse është pediatria është një zanat i cili ushtrohet gjatë gjithë kohës, referuar një mjeku i cili është në sistem, dhe normalisht një duke qenë se mjeku bën vizita të erpasershme, lexon në mënyrë të erpasershme, mjeku e ka shumë të kollaj që ta kapi. Sidomos një mjek karriere njëherë kupton direkt që pa i dal fare e kupton që ky fëmijë mund edhe të jetë infektuar nga një sëmundje, qoftë varicela, qoftë edhe një sëmundje tjetër infektive ose një sëmundje e cila nuk është e natyrës infeksioze. Kështu që megjithatë unë personalisht gjithë prindërve nënave, se unë me to e kam zakonisht ndërveprimin më të shumtë, më të shpesht, pa paragjykuar babalarët. Po duam apo s'duam, ne nënat janë më afër. Pikërisht. Edhe nga natyra më. Nuk diskuto. Është pa diskutuar. Mundojmë që t'u them se mos u shqetësoni, më mirë të sëmure, sepse thonë ndryshe thonë, krijon imunitet. Dhe normalisht që bëhet më i fortë. Unë kam shumë pyetje, doktoresha, por ne do t'i lem për në një takim tjetër, sepse duaj që në një moment të dytë bashkë të flasim, na kushtëzon dhe koha. E kuptoj që nuk është ndjerë, po minutat ecin, bashkë do të flasim njërë për rëndësinë e vaksinimit tek fëmijët, që është shumë e rëndësishme për të diskutuar, në mbetet në një takim tjetër, por pyetja e fundit që unë kam. Përgjigjen e di, e paramendoj, por dua ta bëj. Jeni ndër ata mjek të cilët nuk doni, kurse si po themi që receta juaj të përmbaj antibiotik kur mbaroni diagnostikimin e një fëmije, dhe më pëlqen shumë mjekët që i vlerësoj shumë që janë të këshillat parësore, po themi duke i lënë më njanë antibiotikët, vetëm në rastet kur s'ke nga janë banë, nëse një temperaturë zjatë 10 ditë, duhet përdorur, po themi. E, unë do t'a them, se unë jam njëri pa komplekse, pacientët e mi më njohin. Para disa kohësh, kam ushtruar zanatin e mjekut pediatër në një rreth të Shqipërisë, i cili kishte mungesë të specialistit të pediatrisë. Si të shfatkeqësisht kanë shumë. Saranda. Dhe më ka ndodhur, atje kam krijuar miq të mirë, sepse kam shërbyer me përkushtim, për ulësi dhe realisht me shumë sinqeritet, por më ka ndodhur një ndër episodet e jetës time profesionale që e ka shënjuar thellë memorien time psikoshpirtërore, drejt me thënë. Ishte një rast ku nëna kërkonte me insistim ti përdorte fëmijës antibiotik. Kërkonte aq fuqishëm ti përdorte se nuk e di ku kishte lexuar dhe unë e kisha vizituar një ditë më përpara. Ajo kthehet një ditë më pas dhe vizitohet te një ndër kolegët tan, i cili për hir të së vërtetës është aset, sepse është mjek i dal në pension, por vazhdon ushtron ende zanatin për të ndihmuar komunitetin. Ai është unë,
jam, se ai është koleg i maf, unë jam kolege vogël, ai është një ndër personat doktor Peta, e përshëndes, që mua më ka dhënë zanatin dhe normalisht që unë e respektoj. Doktor Peta e vizitoj dhe ne të dy kishim arritur në të njëjtin konkluzion profesional. Nuk duhej aplikuar antibiotikoterapia. Nëna del në mes të pavionit dhe në terma fyes i drejtohet figurës si mes i mjeka. Ka qenë një ndër momentet më të vështira se e para ai lloj etiketimi ishte i pamerit, ishte cilësimi një etiketimi të pamerit për figurën e mjekut dhe timan si grua, si femër, si motër. Dhe del doktori dhe i thotë të lutem, i thotë, qetësohu, se normalisht ne me qytetarin duhet jemi të përmbajtur, duhet jemi mirëkuptues ndaj ndjenjave dhe ndjesive të momentit reagimit. Por ishte shumë e çuditshme mënyra se si kjo nënë e kërkonte me insistim antibiotikun. Por sepse këta janë mësuar që me një çik antibiotik aty kalon direkt, por nuk e kuptojnë që temperatura duhet të zhvillojë bioritmin e saj normal në organizëm, sepse temperatura në thelb duhet kuptoni diçka. Temperatura në thelb është mekanizëm mbrojtës. Tregon që në organizëm është duke u zhvilluar një proces inflamator dhe në këtë proces inflamator pikërisht është organizmi i cili bën revoltën e tij të brendshme për të treguar që këtu zotroj, këtu diktoj, këtu jam unë, i cili vendos për t'i treguar ati patogenit jashtëm, ati bakteria apo ati virusi që ti e ke vendin jashtë, ti nuk je i këtushëm, ti je i atjeshëm. Prindit nuk arrin që ta pranoj një realitet të tillë. Ndoshta janë të lodhur, janë profesionist, jeta teknologjike është jeta e stresit, jeta teknologjike është jeta e cila dikton një stil jetese jo të shëndetshëm, që të jemi realiste të drejtë për drejtë, për të gjithë ne, pse jemi antar të shoqërisë dhe jemi të përfshirë, është e pashmangshme dhe jemi të përfshirë që të gjithë. Prindit nuk arrinë që ta kuptojnë dhe nga mbi lodhja, ata mendojnë se duke ndërprer aktivitetin e temperaturës në organizëm, e shëruan, por nuk e dinë që e flejnë problemin dhe ai në një kusht të caktuar të ekspozimit me një tjetër virus, i cili është i ngjashëm i modifikuar nga virusi mëm, se rrjedhin dhe viruset bia në momentet kur modifikohen genetikisht, ai riaktivizohet, rikthehet dhe normalisht krijon atë ciklin e vet të problematikave. Megjithatë, unë e thash edhe në fillim dhe vazhdoj të qëndroj aty mendimi dhe konsideratë mjekësore që kemi natyra të paqarta të infeksionit dhe në këto kushte ne mund t'i lejojmë vetes që të luajmë në sensin më të përgjeshëm me antibiotikoterapin, sepse në këtë sens mund të jetë edhe efekt shumë mbrojtës. Para disa kohësh, në një vend të zhvilluar të Bashkimit Evropian, takoj në një ngjarje rastësore një mjek të vyer të pediatrisë italiane dhe ai më tha që në bizetën tonë ai më tha që doktoresha, me çfarë kuruam ne Covidin? Dhe unë ju përgjigja që doktor ne kuruam Covidin me antibiotik. Dhe ai më shpjegoi që virozat nuk kurohen me antibiotik, por u mbivendosën dhe u bën infeksionet e natyrës së paqartë, sepse një viroz fton një viroz tjetër, krijohet një cirkulus vicioz apo rreth vicioz, dobësohen kushtet e luftës dhe barierave mbrojtëse të organizmit dhe normalisht kjo fton patogjen të tjerë, të cilët mund të jenë të natyrës virale bakteriale, bëhet aty një konglomerat ndërmjet tyre dhe normalisht jemi të detyruar që të gjykojmë dhe të kurojmë me antibiotik. Por antibiotikun vetëm nëse do ta japim mjeku. Doktoresha, shumë faleminderit për kohën, për minutat, se e di që vjen direkt nga puna pas një nate të lodhshme në krye të detyrës. Ju mirëpres përsëri me shumë kënaqësi për të tjera tema, po kaq të rëndësishme, mbi të gjitha për fëmijët. Ju falenderoj, ishte shumë kënaqësi të ndanim bashkë. Faleminderit shumë.